Unë jam Klodiana, Klodi Thartori, jam drejtuese e qendrës mjedisot dhe menaxhere e projektit në fjalë. Projekti Turizmi Miqësor për Fëmijët, çfarë është ky projekt? Nga vetë emri është një projekt i cili kombinon dy fusha kryesore, turizmin edhe fëmijët. Është një projekt që mundohet për herë të parë të bëjë të mundur turizmin nga këndështrimi i fëmijëve, pra përshtatjen e ofertës turistike, le të themi nga operatorët turistik, publik dhe privat, në funksion të fëmijëve dhe të familjeve. Pra le të themi ky është fokusi kryesor. Kush janë partnerët publik dhe jo publik të këtij projekti? Projekti është i financuar nga Bashkimi Evropian, nga fondet IPA. Është një program në kuadër të programit Cross Border Shqipëri-Malizi. Pra zbatohet nga Shqipëria dhe nga Malizi. Shqipëria në fakt është shtet partner, ndërkohë Malizi është shtet drejtuesi i këtij kësaj iniciative. Në Shqipëri jemi në partneritet me Ministrinë e Turizmit dhe të Mjedisit. Në nivel lokal kemi Bashkitë Lezhë dhe Shkodër, që janë dy bashki partnere, dhe gjithashtu të gjithë operatorët turistik në Lezhë dhe në Shkodër dhe bizneset private që ofrojnë facilitete dhe akomodim në fushën e turizmit. Qëllimi kryesor i këtij projekti është që për herë të parë të përshtas të gjithë ato që quhet llojet e ndryshme të turizmit, turizmin kulturor, turizmin religjioz, hiking, biking, pra të gjitha llojet e turizmit në funksion të fëmijëve dhe të familjeve. Pra, parë nga perspektiva e të drejtave të fëmijëve, parë nga perspektiva e respektimit të mendimit të fëmijëve dhe pjesëmarrjes së fëmijëve, të ofrojë një turizëm të sigurt, një turizëm të mbrojtur, të besueshëm në funksion të fëmijëve dhe të familjeve. Pra ky është funksioni, qëllimi makro i këtij projekti. Në nivel mikro, do të thotë që të punojmë me operatorët turistik, me agjenci turistike në mënyrë që të përgatiten paketa turistike të posaçme për fëmijët dhe familjet dhe në mënyrë që të ofrohen sa më shumë facilitete në funksion të nevojave të fëmijëve dhe të familjeve. Deri më tani ne kemi rreth një vit që jemi duke punuar me këtë projekt, do kemi dhe minimalisht dhe një vit tjetër për të angazhuar. Deri më tani janë bërë disa aktivitete. Aktivitetet e para kanë qenë nivel ndërkufitar, Shqipëri-Malizi. Janë organizuar kryesisht aktivitete që kanë bënë me rritjen e kapaciteteve të bashkive përkatëse në të dy shtetet, pra Shqipëri-Malizi, të operatorëve turistik dhe të pushtetit vendor dhe i qendror në fushën e turizmit miqësor për fëmijë, duke qenë që është koncept i ri. Janë organizuar workshop-e rajonale, ku janë ndarë eksperiencat midis dy shteteve përkatëse, pra paketa turistike si dizenjohen në një shtet dhe si dizenjohen në tjetrin, pra janë ndarë eksperiencat. Janë realizuar materiale cilësore për sa i përket hartimit kurrikulave në fushën e turizmit miqësor për fëmijë dhe kulumtimet aktuale në dy zonat ku zbatohet projekti, në Lezhë dhe në Shkodër, për të parë se si është situata, sa është kapaciteti i operatorëve aktual në fushën e turizmit miqësor për fëmijë dhe si mund ta përshtasim këtë kapacitet jo vetëm në funksion të turizmit vendas, por edhe në funksion të turizmit ndërkufitar Shqipëri-Malizi. Synon që fëmijët të jenë në qendër të ofertave turistike dhe turizmit si industri. Ky është synimi afatgjatë. Synon në nivel afatgjatë që politikat vendore dhe politikat qendrore në vendin tonë të jenë të përshtatura për fëmijët dhe të marrin konsiderat nevojat dhe specifikat e fëmijëve dhe mbase duke u treguar një çik më ambicioz, mbase synojmë që dhe operatorët caktuar në treg, sidomos operatorët privat, subjektet private, ti influencojmë në mënyrë që ata ta riorganizojnë ofertën e tyre në funksion të optikës së fëmijëve dhe të nevojave të fëmijëve. Duke qenë se sot jemi në Lezhë, konkretisht çfarë ka bërë ky projekt për Lezhën? Ku është fokusuar? Faleminderit për pyetjen e bukur. Është e vështirë që të flasësh për gjëra konkrete në kuadër projekteve, sepse projektet kanë të paktën në kohët e fundit kanë disa komponentë dhe derisa të arrim tek rezultatet konkrete duhet shumë punë. Aktualisht çfarë është bërë është që ne kemi një bashkëpunim shumë të mirë me pushtetin vendor këtu, me Bashkinë Lezhë dhe veçanërisht Drejtorinë e Turizmit dhe të Ekonomisë dhe të Kulturës këtu në Bashkinë Lezhë.
kemi pasur bashkëpunime shumë të mira me këtë drejtori. Stafi i bashkisë ka qenë pjesë e aktiviteteve që janë organizuar në kuadër të projektit, por jo vetëm, operatorë caktuar agjensi turistike që operojnë këtu në Lezh janë përfshirë në projekt. Unë do thoja që përfaqësia sidomos e skuadrës së Lezhës në projekt është e jashtëzakonshme në nivel angazhimi dhe nivel cilësie dhe prurje dhe diskutime që kanë sjellë në projekte kanë rritur jashtëmase, le të themi, atë akumulimin e cilësisë përgjithshme dhe impaktin që projekti do duhet të ketë. Deri më tani, sekondë përmenda janë realizuar disa aktivitete ku të gjitha operatorë kanë qenë pjesë e aktiviteteve. Çfarë do duhet të bëjmë ne konkretisht në bashkëpunim me pushtetin vendor këtu dhe me operatorët në Lezhë është identifikimi i disa bizneseve vendase dhe moderimi i këtyre bizneseve në funksion të fëmijëve. Për shembull në facilitete të caktuara këtu, sidomos në zona të caktuara që lidhen dhe me Malin e Zi, ne do mundohemi të bëjmë këndet e animimit për fëmijë, pra ku të ketë markera, ku të ketë bëra ku fëmijët mund të lozin. Do mundohemi të trajnojmë stafet e hoteleve këtu veçanërisht në zonën e Shëngjinit, se si të sidomos gjatë fundjavës të përshtasin ofertën e tyre me animator për fëmijë, pra të ketë animator në momentin kur ka dhe shumë prurje nga familjet, sidomos gjatë sezonit turistik dhe gjatë fundjavave. Do mundohemi të përshtasim, të krijojmë 2-3 facilitete këndet vogla lorash për fëmijë, pra në pika caktuara strategjike të cilat do përcaktohen me bashkinë, në bashkëpunim me bashkinë. Dhe sigurisht pastaj në një nivel pastaj një çik më ambicioz dhe më makro në bashkëpunim me Ministrinë e Turizmit do synojmë që të bëjmë atë që quhet një farë certifikimi apo standardizimi i disa bizneseve caktuara në Lezhë dhe në Shkodër me një tip logoje që është child friendly, pra miqësor për fëmijët. Kjo lloj logoje do jetë tip brandi, pra tip marke që do le të themi do identifikohen bizneset caktuara lokale dhe do jenë pjesë pastaj një database në nivel map, në nivel harte, të cilët turistë ndryshëm, vendas dhe jo vendas, që kanë dëshirë t'i aksesojnë, mund të kenë të lehtë për t'i aksesuar online, pra për gjetur kush janë vende child friendly, pra miqësore për fëmijët dhe si mund t'i aksesojmë ato. Do jenë pjesë një harte që po zhvillohet në kuadër të projektit. Deri më tani a janë të gashme bizneset që të bashkëpunojnë me ju? Në fakt, kemi gjetur biznese shumë të gashme për të bashkëpunuar dhe Lezhë në fakt ofron jashtëzakonisht shumë potencial, sidomos në fushën e gastronomisë, janë të jashtëzakonshëm, në fushën e hotelerisë gjithashtu, sidomos kjo pjesa e Shëngjinit që më thënë ka shumë kapacitet, deri tani, sidomos gjatë verës, por jo vetëm, sepse ne duam që të, do të thënë, të dalim pak nga ky turizmi sezonal dhe të shikojmë mundësinë e shtrirjes së turizmit për gjatë gjithë vitit, pra jo vetëm në sezone të caktuara. Këtu Lezhë ka përveç gastronomisë ka dhe turizmin religjioz, ka turizmin lagunor, shumë të përhapur, ka shumë e pasur. Detyra jonë është të identifikojmë në kohë sitet të caktuara dhe t'i promovojmë siç duhet në këto programe tona të shkëmbimit ndërkufitar. Deri tani, sikundër thash, jemi pozicionuar shumë mirë. Ka shumë kërkesë dhe në fakt e ka tejkaluar dhe pritshmëritë tona, sepse me skepticizmin që patëm në fillim menduam që gjërat do ishin pak më të vështira. Në fakt bashkëpunimi është shumë i madh, komuniteti është shumë i hapur për të bashkëpunuar dhe këtë gjë e kemi shprehur dhe në nivel pastaj kombëtar dhe në nivel rajonal që terreni është jashtëzakonisht i favorshëm për të punuar dhe me gjas dhe rezultatet në fund do jenë pozitive. Cila është kërkesa juaj ose oferta që ju bëni bizneseve? Oferta jonë është që për çdo lloj shërbimi që ofrohet, shërbimi duhet të jetë i sigurt dhe i besueshëm. Sidomos kur përfshihen fëmijët, sepse ka shumë rëndësi që çdo lloj oferte nga pikpamja e subjekteve private në funksion të fëmijëve duhet të jetë certifikuar në shumë komponente. Siguria është një element shumë i rëndësishëm dhe besueshmëria është e dyta. Pra, ne nuk mund të operojmë në një treg i cili të thot diçka që nuk e ka, të propozon online diçka që në realitet nuk e ka dhe aq më tepër që mund të vëri pastaj në rrezik sigurinë e fëmijëve, qoftë sigurinë fizike. Pra, çfarë propozojmë ne është që dhe do vazhdojmë ta bëjmë këtë gjë përgjatë gjithë punës në vijim me projektin, është që shërbimi të jetë i fokusuar me syt dhe me nevojat e fëmijëve. Dhe për të gjitha dimensioneve sot, në fakt turizmi familjar ka qenë është dhe mbetet turizmi kryesor. Pra lloj kryesor i turizmit. Pavarësisht se të rinjt, kanë këtë, kanë dimensionin e tyre,
turizmi familjar vazhdon dhe mbetet fokusi kryesor. Kështu që oferta jonë kjo do jetë dhe do vazhdoj të mbetet një turizëm I cili respekton fëmijët, respekton të drejtat e fëmijëve dhe nevojat e fëmijëve I sjell në vëmendje dhe I plotson ato. Veleja është vendi ku ofron më së miri një turizëm familjar. Mendoj që po. Absolutisht po. Faleminderit. Faleminderit.